Rusia ka filluar të përdor bombarduesit Su-34 Fullback për të lëshuar bomba rrëshqitëse FAP-3000 me një pilot që pohon se sistemet përëndimore të mbrojtjes aerore janë të pambrojtura, kundër vëtyre municioneve të reja. Më 14 korrik, Ministria Ruse mbrojtjes zbuloj pamjet video që tregojnë bombën FAP-3000, një armë aerore që pëshon 3000 kg, që lëshojt nga një avion luftarak Su-34, mbi një objektiv brenda territorit Ukrajinas. Ministria Mbrojtjes theksoj se FAP-3000 ka një fuqi luftarake që nuk mund të ignorohet. FAP-3000 është një bombë më e vjetër e epokës sovjetike që është modernizuar me sisteme të reja drejtimi, duke lejuar goditje precize nga distanca të konsiderueshme. Ky përmirësim i ka dhënë Rusisë një avantazh të rëndësishëm taktik, duke i mundësuar avionëve të saj të lëshojnë këto bomba nga distanca të tilla që mbrojtja aerore e Ukrainës nuk i arrin. Më 15 korrik, një pilot Su-34 pohoi epërsinë e bombave rrëshqitëse ruse mbi sistemet perëndimore të mbrojtjes aerore. Ai tha se mbrojtjet perëndimore, si sistemet Patriot dhe Gepard, janë jo efektive kundër këtyre bombave rrëshqitëse. Sot për sot kundërshtari nuk mund të rrëzojë bombat tona, as sistemet Patriot dhe as ato Gepard nuk mund të rrëzojnë bomba rrëshqitëse. Ato i tmerrojnë ata, pohoi piloti. Ai më të zbuloi se bomba FAP-3000 e pajisur me një modul universal planifikimi dhe korrigjimi, vlerësohet të ketë një saktësi prej 10 metrash. Ndërkohë një burim i industrisë së mbrojtjes zbuloi se FAP-3000 mund të arrijë objektiva nga distanca që variojnë midis 50 dhe 60 kilometra. Burimi shpjegoi se bomba ndjek një trajektore balistike me rrezën dhe saktësinë e saj, që ndikohet nga shpejtësia dhe lartësia e lëshimit. Pesha e konsiderueshme e FAP-3000, e kombinuar me sistemet avancuara të drejtimit, kontribon në saktësinë e bombës. Bomba mban po ashtu 1400 kg tritol. FAP-3000, një bombë eksploziv që lëshohet në rënje të lirë, është zhvilluar gjatë epokës sovjetike. Risjellja e saj në jetë nga shkurti i këtij viti tregon vlerën strategjike të saj në konfliktin që vazhdon në Ukrainë.